Po kujojnë kuja? Kamë të tjerë. Ajeni me radhën e sadhësh në emër të çoj lart. Po një nga një. Ju e pra pasaj lart po vini. Do të deklaroj. Okej, ju kanë sa pa media në mazhë. Sa komendoni. Brenda. Ose vasa gjë. Sa komendoni se mund të jemi brenda. Mos të jeni sot. Po jo, jo, nuk pa. Po ne gjithsesi ne jemi këtu. Presidenti. Përshëndetje, atëre ishim në një takim me bizneset përgjatë lungomares me shefin e komisariatit edhe u diskutua për moderimin e muzikës. Përsa i përket orareve dhe kërkesave që ne kërkojmë që na djek më shumë është orari që ju si që dini e kërkojmë të shtyrë në orën 12 të natës muzika dhe shtyrja e punës e ushtrimit aktivitetit deri në orën 2 të mëngjezit. Akoma nuk kemi marrë një përgjigje, na kanë dhënë shpresa që shumë shpejt kjo gjë do të ndodhi, por ne ndjejmë shumë të nevojshme, sidomos këtë periudhë që ju e keni parë dhe vetë që fluksin e madh të turistëve përgjatë lungomarës dhe më gjërë në gjithë Vlorën, e kemi shumë të nevojshme dhe shumë të domosdoshme shtyrjen të paktën të orarit të punës deri në orën 2. Kjo sepse duke parë edhe që vendet e rajonit Malizi, Kosova për më tepër, Greqia, po edhe Turqia janë të hapura përgjatë kësaj kohe dhe këtij sezoni, ne kërkojmë që mos na iki ky fluks turistik në Vlorën, në qytetin tonë që të gjithë kemi investuar në maksimum dhe mos u bëjmë, mos detyrohemi që të bëjmë dhe ftesën turistëve që mos e janë në Vlorë, po shkonin në Prishtinë për shembull, sepse atje i keni gjitha kushtet edhe për sa i përket muzikës dhe gjithçka. Kërkojmë dhe jemi duke u organizuar dhe kemi dhe mbledhje mbas këtij takimi për vazhdimin e kërkesave dhe reagimin ton si biznese për sa i përket shtyrjes orarit në orën 24 të muzikës dhe shtyrjes orës së punës në orën 2. Sot jeni thirrur nga ana e policisë apo keni pasur një takim dhe më pas keni vendosur të bëni një kërkesë konkretisht si qëndron? Sot jemi thirrur nga ana e policisë, nga konkretisht nga shefi komisariatit për të diskutuar pikërisht për këtë çështje. Për çështjen e muzikës, për cilën ram dakord që të gjithë dhe pranojmë që ne nuk kemi këtu për të bërë zhurmë, por për të bërë një biznes sa më të shëndetshëm dhe sa më profesional të mundshëm për të ofruar turistëve një shërbim sa më optimal në të gjitha sfera dhe në të gjitha opsionet e shërbimit, sepse nuk ka vetëm turist për të qëndruar thjesht në restorant apo për të qëndruar për të shijuar valët e detit, siç e tha kryeministri. Ne jemi gati edhe të vëmë një sfond me valët e detit. Jemi të gatshëm që ta bëjmë atë edhe deri në orën 2 vetëm të lejohemi që të punojmë sepse kemi shumë të vështirë që të ndjekim klientët. Edhe siç e keni parë, por ne jemi të gjithë koshent. Në orën 12 për ne është kulmi i punës dhe zëmra e fasha e orarit në cilën punohet në turizëm këtë periudhë është pikërisht ora 23 me orën 1 të mëngjesit. Dhe duhet patjetër që këtë fashë ne ta shfrytëzojmë dhe ta kthejmë në ekonomi të shëndetshme për qytetin tonë dhe të mundohemi të punojmë sa më mirë, sepse qytetet të ndryshme, unë sot kisha një takim me një përfaqësues të shoqatës në Rimini. Nëse Rimini është si Vlora është një qytet turistik dhe atje për shteti e kishte zgjidhur shumë bukur edhe në një situatë të ngjajshme, për shembull në momentin që në kohën e Covidit nuk lejoi shërbimi brenda në ambientet brenda të lokaleve, shteti, bashkia, atje qeveria lokale kishin zgjidhur në bashkëpunim me shoqatën përsa kohë unë ty të shkurtoj mundësim për të punuar në ambientet brenda, i kishin dhënë dhe pjesën për para dhe atje sot nuk qarkullohet më me makinë, unë pres foto dhe fakte nga kjo gjë, por i është dhënë në shërbim bizneseve që një gjë që të iqet, duhet
të zëmësohet ose të subvencionohet në krahun tjetër. Dhe ky quhet bashkëpunim dhe një turizëm dhe një shërbim profesional. Nuk duhet të bie bara vetëm në biznese, sepse të gjithë këtu, edhe këtu sot ishim një pjesë e mirë e bizneseve që pak a shumë mund të kenë 1000 punëtorë sot regjistruar. Dhe nuk është mirë që mos ketë përgjegjësi kaçi këtyre bizneseve kaq pozitive ndaj qytetit, ndaj të cilat kanë bërë dhe një vlerë të shtuar në qytetin tonë, siç ju edhe e dini. Për ta përmbyllur nëse nuk bëhet asgjë. Për pikërisht tani do mblidhemi dhe do të marrim masa edhe për reagimin, sepse ne duam të punojmë. Turizmin ne duam ta shfrytëzojmë në maksimum, turistët duan të kënaqen. Nuk vinë këtu për të qëndruar me sfonde, është çike rënd, po duket si sfond morti, mbas orës 23 të fikësh gjithçka, unë se kuptoj dot, asnjëri se kupton dot këtë nga ne, mund të qëndroj me nivele të sfondit muzikor, dhe ta shfrytëzojmë këtë qytet ashtu siç i takon, si një qytet turistik i suksesshëm. Jeni dakord me muzikë të moderuar? Sa po ram dakord që do të kemi një moderim të muzikës në pika të caktuara, po nuk është se ky ka qenë problemi maksimal në qytetin e Vlorës. Këtu shumica e bizneseve janë me muzikë sfondi, por qyteti ka nevojë edhe për shërbime me muzikë ashtu siç në çdo qytet të botës. Faleminderit. Faleminderit juve. Thank you.